Shpirt du me dit, a m'ke dasht najher. A ka vujtë edhe zemra jote sikur zemra jem. A t'mungoj o shpirt, du me dit, a m'ke dasht najher. A ka vujt edhe zemra Metit sikur zemra jem. Zemrës teme, zemrës tone, qa i bona, qa i bone. A thu këto plagë shërohen me pas mujt na me kthy kohen. Thana tu t'i kisha val, i po i ball e isha përbim. Dhe zanin tan me nim, emnin them automatir. A t'mungoj o shpirt, du me dit, a m'ke dasht najher. A ka vujt edhe zemra jote sikur zemra jem. A t'mungoj o shpirt, du me dit, a m'ke dasht najher. A ka vujt edhe zemra jote sikur zemra jem. A je pendu a t'ka marrë malli, sa m'ke lëndu jo nuk ta fali. A kjo dashnia për ty m'galli, a je pendu a t'ka marrë malli. A je pendu a t'ka marrë malli, sa m'ke lëndu jo nuk ta falim. A kjo dashnia për ty m'kalli, a je pendu a t'ka marrë malli. Mos mbajna, mos mbajna, se për ty po dhe mua wana wan. Mos mbajna, mos mbajna, se për ty po dhe aman aman. A je pendu a t'ka marrë malli, sa m'ke lëndu jo nuk ta fali. A kjo dashnia për ty m'kalli, a je pendu a t'ka marrë malli. Edhe i herë. A i vendu. Se i vetë Ma vonë pelojnë, Allah. Faleminderit shumë, Zot prekullu Faleminderit, shumë. Kënaqësi që faleminderit, hapëm sonte faleminderit. pak më ndryshe. Përshëndetje miq dashur, po takohemi pas një pauze shumë të shkurt, siç e keni po, për shkak të shëndetit tem, kam qenë jashtë vendi për një operim në gjurin tem. Tash jam pak më mirë, po shpresoj që kalu me thojnë apo. Inshallah të kalon. Faleminderit shumë. Kështu ku lina futboll, jena ranu i kena bu ka 100 kila. Blero i ka foje, se Blero më ka thirrë me lu futboll, Blero i ka foje. E dënaj. Okej, faleminderit gjithë juve që po na shikoni, po na klikoni në të gjitha rrjetet sociale, ka shku mbi 20 milion për 7 javë. Se di ajo duket juve shumë a pak veç Shumë, unë jam shumë, befasu statistika shumë, të shumë mira. faleminderit. Inshallah me sukses, E di edhe që shumë. po ju pëlqen, po na shkruani, edhe për juve më kanë shkruar shumë. I kishte do thonë se anë i ka ona juve dhe në Europë, që më dëgjojnë shumë, theri, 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 edhe që ku i kena këtë sonte. Okej, edhe sonte faleminderit shumë Jack Jonesit, Fibulës, Modusit që u përkujdes për studion tonë. Mos të harrojmë kena edhe ditën labin, si çdo javë, do t'ju kem çdo të shtunë duke filluar nga ora 20. Mirë, siç e pot, edhe i ndëgjut, Flamur Plakiqin dhe Ilir Rubovsin, mirë se erdhët. Kënaqësi Mirë që se ju ju kam gjetëm, faleminderit për ftesën, është kënaqësi me kontë ti. Inshallah vino veç për gëzime për ty. Inshallah. Nështë ta martuar edhe një herë vjen një dosë, më se po kënon një mirë. Që martuar dhe herë gratis e ki. A je sigurt? Tani që martuar, Shtihem bre veç. Që martuar tani dhe një herë me bakshesh tonë, aty të bina bakshesh. Ti shkon bler, ë, ju kish qitë minut për të kallzoj. Për blerë zot me ofertë. Ai të myt, këtë ofertë të myt ai. A po shem, me bu del një plus për kallzoj se një herë jam martu mo. Ej, që shu kam be? Mirë, faleminderit. Qysh po ecë puna? Mirë, mirë, se. E keni qitë kongën e fundit e posh diçka haram, a? A ke haram? Haram. Qysh be pse haram? Po, Qa keni bo haram jo? Jo na. Për tjetër. A personi në Po, fjalë? ama nuk është dedikim nuk është, po Mos me konë për ty se nëse s'gaboj, Iliri është i fejuma i martu. i martuar. i martuar, kjo është i martuar, jam i fejum. Qa me bo? Til ka unë. Flamur ti? Gati jam, i fejum jam veç edhe Ja, një shku, tu shku me morë dorën janë për Flamurin. Ej, kallzona pak qysh ka qenë kur i keni qenë fëmijë për jetani me një qytet? Me qytet njëjtë, domethënë Drenas A, jetojnë, Drenas. po jetojnë në në katon. Unë edhe unë në katon edhe kë, Mirë. edhe jam krenar për Absolut, se cili për vendin tem, sidomos për Drenicën. Normal. E të vogël kur jena konë, s'po di, qështu, si fëmi mo. A një gjeneratë para luftës a mas luftës? E, 99, bash në luftë. Në 2000 e dalë në rrugë mas Me 5 mars. Me klimi në ditë. A kur është lirua para? E, në kohë të bombardime, unë jam lind. Pe i të kute? Pas ka lind. Okej. Unë jam mas. Ti je mas. 6 muaj mas ju ka përfundu lufta. A, shumë. 99 po në fund 99. 99. Për shta thash në 2000 kena dalë në rrugë mas pari. Unë jam 89. E kom, e kom provu luftën. Mirë, s- e, pa lojna si të Një shkume. Mercedes e këna post 89, si A, po? 190 që më kujtu. Edhe? Po i A- mirë a- shumë. A pjo lojnë me, a pjo lojnë me regjistrua jo? Kështë i vjetër. Hal- Halon kom të vetë është. Kështë jo në qështu? Frik ka shku për Gjermani. Unë- A më kështë? Unë veç me një jam. Ë, që soj një shuk. Shok jena prej e, 2011. 2011-ës, e, Okej. jena taku në ansamblin e Drenasit, Okej. edhe jena konë shumë të mirë edhe në ansambël. Bile e patëm llaf një ditë ka jena shku këna marrë vendin e parë në për festivale si në Kosovë, Shqipëni. E, Bravo, bravo. Jena konë shumë të mirë edhe në instrumente, edhe në këndim mo veç po dihet, Instrumente me, me çka? me qifteli. Qifteli. Po. Ë, Ti ke Unë- kënu folklor. Po. Se për flamurin e di, Po. po për ty, Ky ma shumë bo viral me, me dhe qifteli. me lojna ma punë atë pjesën, se... Po na u tu dhe ta be. Okej. Nuk s'po gjuhën kur. Me sa e kom po, ë, dikon për i mua shef Sovjet ke fillu me, me folklor. Po, Se e dim që ke fillu me folklor, tash normal që e Po, keni videon e parë që e kam është 5 vjet, dikon- 6 vjet. Qashtu dikon 2005-2006. Mo 5 vjet, 6 kam video të knu. Po tani masi kena hi pak në për festivale 2008-2009 kena startu në për festivale në për Ti me sa di këndon edhe me, me, me vllaznit e tua, është e vërtet. kam knu tash ata I ke lona, i kom lënë që tash në po me apo të gjithë. folin? Pak me z- pak me zër po më kanë kuptuar këtë pjesë. A, nëse... Prej që ju bo me mu tash e kanë do, është e, në shtëpi vet ky. Okej. Ë, a ju kujtohet intervista e parë ose koncerti i parë që e keni dhënë? Po morëm të intervista. Koncerti por po, intervista e por, Na kujtohet e intervista e parë, po se di diqysh i na ko pa gjëm kur na shku në intervistë aty s'më në men. Shumë po. Thirrë në 5 mëngjes drejt në intervistë. Jo, i na ku me një nejt dikun. A, okej, mas deri nej. vo- Deri vonë tani pa gjëm të shtu derisa Pa u gjëm. kthy me në ratje pak herët me shku. Okej. Ilir, cila the ka qenë koncerti i parë? koncerti i por e kon në Pej. Në Pej. Edhe këna kalu shumë mirë, na kanë prit shumë mirë, edhe u kon diçka për neve u kon A keni bërë dytë koncertin e parë? Po, Ajo, dytë. ajo vetë. e, dytë e këna pos, Okej. okay. domethënë e, bashkë kur e morëm famën. E, u kon interesant, na kanë prit edhe shumë mirë, që thash, e, po një farë ndjenje diçish u dërës shumë, se Njerëz Ma të shumë ftofta. emocione jo se publiku. po vallahi. Njerëz të ftofta që shumë. Sa m- nuk di as vetë çush. Po, Se normal, atë jena kena asmarë. prit qatë ditë, edhe kur të vjen tani e ki një farë emocioni, E vërtet. po atë më faleminderit shumë Pejës, veni mirë Peja. Peja kamën e mora. Po valla. Qëre, është hera e parë, po e di edhe unë po foli për përvojës që e kam. Çdo herë, çdo koncert, çdo intervistë, gjithmonë atë- gjithmonë e ki atë. Normal, po po. I ki do flutura kështu. Derisa Qashtu. të dilsh të sken. Absolut, Mjaftohet ja 5 pak minutat më e parë mas ne. Normal, që ashtu është, edhe në dasma kur shkojmë, ato njerëz të marrën atë në familjet vet, po e kem atë emocionin që s'po thotë ti 5 minutat e para, deri veç deri t'ja nisëm, deri t'i njohëm pak musafirët. Po. Po është gjithkund, si në intervistë, si në koncert, si në dasma është ai emocioni. Edhe shumë mirë që është, se jemi ma Që e ma, keni, ma e i keni, gjallë. po, e keni një farë stili pak më ndryshe se tjerët. A ka ndonjë që ju kopjon? A e keni kopju ju najkan? Po menaj jeni Na e bazë. kena kopju i pali. Do të jo, Na s'kemi kopju na, po as po mendoj që kuptimi pozitiv, Po. po, jo kështu se. Po, po. Edhe me kështu dash me s- kopju jet një kopje. Në Kosovë Qashtu e s'kemi dëm. në Kosovë s'kemi po, kemi po në dojet për fund vit ose diçka, dy meshkuj që janë bo, po non stop, dy meshkuj me punu bashk, s- nuk ka pas në Kosovë. Edhe u pat mësu, e, u pat mësu publika me por një moshkull gjithqysh, gjithqysh edhe një femër, a din? Ma muti me shyretën, a që janë konë. Po, po na, që ashtu e u lidh puna dhe... Ma mu të tani, pa ndërru me Shaqir Servazik. Po dhe jo po të dosta. Po, mirë. Po s'qëndrun shumë, u dajtë, se po dohen. A keni menu jo najherë mas do vjete, njoni anej, njoni knej? Jo, me menu as se këna menu as... Po menaj, a e, Po a këqyre, keni kështu ndërdije? e, Publika na ka pranu qështu edhe na njohin si qështu. Tash, mu do na, kush po jetë. A dhe në diqysh, si me dorë një qinshë. Të Si me dorë një qinshë për gjysë. 50 euro, a dhe. A një qinshë. Pa lidhja. Po kthehemi pak, cila ka qenë buja e parë që e keni po vetën që na jena okej, e keni marrë ato që po doni. Ka qenë nëse s'gaboj pandemia, jam gabim. Jo, pandemia jo. A para pandemisë? Na live na hin në pandemi. Në për Po më nej mosa. Të më masën e këna grumbullu në pandemi. Pandemi, po, me, me kongën. Po shpërthimi ka ndodhur në 2022-ën, me atë mungoj ka ndodhur në 2022-ën, shpërthimi. Atë mungoj, cila është e para? Atë mungoj, mungoj, po. po. E, para kësaj konge, do më thonë një cover që ka, na ka shty këgja shumë, u konë unë me ty, nuk jam tani. Unë me ty nuk jam tani. Po, kush e kënën këto? Këto e kënën një djali nga Shqipëria. A, po, po, po. E na e këna bu cover, edhe sot e din si këtë kongë tjera që që kem me klikime shumë e që i din njerëz, dhe këto e din shumë. Edhe është kongë shumë e mirë. Po kjo na ka jep, ma herët këna post dhe covera që kanë bo për ime shumë bom, Po, po kjo kon, kjo kon që na ka shty këgja. Okej, qysh qysh ardh, tregona pak, po kthehemi pak si si lloj nostalgjie. Çdo natë pas live-it, apo fol se këgja jam. A, a jam të tepru? Jo, jo, si të tepru. Publika po thotë jo. Ja, po po shoj, po, fal. Jo, kjo se po më jepin do kritika, s'pele me fol. Do të njeh shumë të menaxherit dhe çështë tani ç'a më bu. Që ne ju më kujtu që tash një një se më do ajo intervista në Drenis që është apo me fol apo. Këtë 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 me fol, apo me fol. Këtë prit veç edhe pak, në dy tre pyetje më. Hajde Flamur po të lojna. Në qatë kohë kur këna hi, shumë këna hi live edhe këna nejt nështë 4 orë, 5 orë. Mas live gjithë ikum hi, ikum po. këshyr live-in, këna nxjerr në konga diçka kena bo, në shkëputi diçka prej atyne. Po. Po do nështë prasë me hi live, kena bo në cover, në diçka, kena xhiru për, për TikTok. Po që aja ke kismeti u kap, aja unë me ty nuk jam tani. Në ndodhën do, do probleme tani, nuk na lanë me, me publiku në YouTube. Po, normal, ta kanë ndarë. Po, edhe shpesh thuna me Ilirën që shyqyr që nuk na nuk na dhanë lejen me postu. Se ishim mësu dhe të ja morë tjerëve. Po, po, nëse na keni fillu nëse na shëndon lejen ata me postu, nështë atë mungaj se kështu bëheq. Hajtë se kemi qëto, mirë është që kjo. E, diqysh, ju prej noti, po qashtu jera, diqysh si prej noti, e bërëm atë mungaj. Tani atë mungaj u ka. Ajo ka mendu folklori, për shembull, se a është ma e lehtë me dalë prej folklori në rrymën që e keni, a ke kundërta? Ma e lehtë, ma e lehtë mendoj që është prej folklorit në këtë rrymën ku jem na, sepse prej mu kthim folklor është bajagi problem. Këna po, ne tash kam fillu me mikrofona, ku e ma herët pa mikrofona. Amo shumë e shumë të këngëtar që në sufër për shembull, shumë gëzohen për që e thonë, që e thonë s'po bojnë sufër, shumë gëzohen. Këna posta me kolegë ose me dikan. A që unë, unë e gëzona, adin, që vje sufër, ose të thëmë me kam njerin adekuat. Se ky për ime, edhe unë e kom kënu folklor prej 4 vjetë, kër i kom post, po ky i ka ata trillerat ato, do më thonë muzikalisht. Vërtit e folklorit. Edhe ne, me rroj është e din shumë mirë. A i dini krejt kongët e folklorit? Krejt kongët. Cila është konga më e gjatë? Që e dini? Konga më e gjatë? Hikmetja. E kom ditë, krejt kongën komplet e kom ditë, po tu mos e knu. E ke harrua? A fshe. Ky ka knu folklor e ka harrua, unë hala e di. Amo, Komenti 37 por. minuta, 37. Komenti por, o por, ja që asë për të shtikë. Të harru. Amo me lexu dikon se i ndroj. 50 euro nashta bëjmë se. Amo me knu, për të lexu dikon, moj me knu se Qysh fillon? I ndron ka pak vija melodike i ndron 2-3 herë. Qysh fillon? Çfarë e thonë gësht? Kishe stiva, ej, adin. Në katër anë po është mburia. Ngusht i shtra, Hasan? Fazlia. Bravo. Se harroj. Fillimin e di, një një 3-4 faqe. A ke po filmin? Se ke po. Po. A ke po? E kom po. Okej, është Kena konë vogël, ke, kena po ka 20 herë. Të shtin me kojt pak. E vërtet, na para lufte veç kongë të dhënshme. Qëtu i kam dy fleta, kene me shkru ka një pyetje, cilën ju nuk kishi dashtë në mja u bo. Çfarë e dush? Pa po na sa ma fani. Se s'pjo vjeti sa por i keni A ne na bën tani pyetjen? A jo. Po nëse ju qëllon. Çfarë cili, që, cili është numri jot i preferuar? Prej 1 deri në 36. 10. 10. Messi. Jo, më Ronaldo në duvesh. A Ronaldo. Ja, po shë ku të qënë zemra, të 10 që o vlo. Mu 5 që. 5. Bellingham, se të e lidhë me futbollista. Ja, ja. Shku ne ka një pyetje. Është një Edhe i ndihës mas nej, nëse del 5-10, kom ja u bo. Pyetje, do më thonë që Po. s'kam që ma bo. Po. So femna i ke posa, si. Sa ma funny, më sa meni kështu, që s'kishe, që zakonisht shumica e musafirëve thujnë para intervistës që jo se bot ato, Jo, mos më vet kështu, mos më bë kështu, jo ndo vezvese që thujnë. Qa dush? Ose le ndërku kur të bjen men? Që veç pak se... Qërë si, si një pore me një këta të bankës kredit. Hajde, deri poret. Që, edhe i pas kanë lidhë. Që për ty? A jam bërë? Po, vallai, sa bërë. Unë po ta lënë çto, po. U kry. S'pe lexojna. O, sa pyetje e mirë. Më ka hup kreativiteti, Hajde. krejt. Krejt më ka hup. Fal bre. Hajde le mas nej. Le mas nej. Hajde të kujde mos e një, nështë. A këni lu, a këni lu rolet në herë? Se kjo është pak ma A jam live? funny. Shqipëri. A këni lu rolet Jo, në herë? nuk kom lu, as nuk di. Pak ti ma shpjegove që sillet, po nashta mësohet më dora? Po, më mësua që. Orët ja kumë dhoni, zoha pileni. Do më thonë se shkojnë onën e maj. Qëre, për koincidencë, kjo është ide që e kena bo unë e bashkë me Azemin, shokun tem, për ndryshe e kena qenë dy të bashkë, po E di. Azemi për shkaqe familjare u rikthy në Zvicër, po Përshëndesim nuk do të edhe thotë që Azemin. mas një kohës do të kthehet para pa Azemi. Është ide e jonja e kom po në një emision në Klan Kosovë e kishin vjellë idenë tonë. Edhe roleti më më duket, po se di. A mendoni që O, po, kush e bën një pore e po. bën mas miri? Normal gjë. E, kështu që shpjeglina i sen pe vetit, jo, jo, jo me kopju. Okej, ë, po shkojna Shumë mirë, qëtu. shumë mirë që s'me lën, a din, më merr njerëz po të pithu direkt. Absolut. Ë, e kuqa Aziz, çfarë keni fati? 13, pa baksız. Mirë, ë, kjo ke pjesa por, faleminderit shumë që folëm pak a shumë. Pjesën e dytë kena sfida të shumë, që- a keni fat ajo? Cili ka fat ma shumë për juve dyve? Fat kem dytë. Ti s'pas ke se je martu, ti? Po çaj fat është? Se kuptove. Unë jam feju. A je feju? Po. Urime. Faleminderit. Ta gjys foto e kam. Gjysë fati, po. Jo, përgjithësi e mora, jo veç në martesë. Ja, po di, po di, po. Okej, ë, po shkojna me një këngë nga diti, edhe mas ne rikthehemi me pjesën e dytë, kështu që qëndroni me ne. Më buqeshe prej se largu Më thua të du Ti më bën të jemi dehu Rakim pa provu Më buqeshe prej se largu Më thua të du Ti më bën të jemi dehu Rakim pa provu Më ka zënë belaja, më ka zënë sevdaja Shka të bëj moj vajzë me ty Me një do me mlën, për ty o më i zënë I them gotat një nga një Më ka zënë belaja, më ka zënë sevdaja Shka të bëj moj vajzë me ty Me një do me mlën, për ty o më i zënë I them gotat një nga një Më busheshe prej se largu Më thua të du Ti më bën të jemi dehur Rakim pa provu Më busheshe prej se largu Më thua të du Ti më bën të jemi dehur Rakim pa provu Më ka zënë belaja, më ka zënë sevdaja Shka të bëj moj vajzë me ty Me një do me mlën, për ty o më i zënë I them gotat një nga një Më ka zënë belaja, më ka zënë sevdaja Shka të bëj moj vajzë me ty Me një do me mlën, për ty o më i zënë I them gotat një nga një Qa më në? Në Në zemra. zemra. Po ja, apo ja, po me ne. Lumshin gishtat. Se stopi flamuri. Që, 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 që veç për veti, që është doja lobit në një. A doni bakshishin ja jo? Dhe për dosma. Po. Po. A be që dy edhe Ja, me Ja, orkestër. në orkestër. krejt, ha? Po. Boraz, ha? Kush? bën pjesë atë, lek ka me marrë. Edhe ta s'mur, tha? Ma nuk është qik, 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 qik sa në vollë shumë të të meshti, se njeri u lëllë. A se najnë që ka kënu bashkë me juve. Hej, cili i po shkojna? Flamura, a po provon? Po, po provoj. Hajde. Që shke sistemi me sjellë në djathtë? Po, veç në e kundërt. Bravo. Ej, nuk ka Ramazan. Jepi ma shumë. Po, po. Hajde. Thash me s'pun del jashtë. S'del. Ah. 18. Okej, çdo pyetje që vjen në rolet, mundi më përgjigj dytë. Ah, okej. Kështu, pyetja me numrin 18 thët, tregona ndonjë histori kur kur keni qenë të vogël ose tash që ju ka ra, e di që ju bjen shumë më udhëtu, ndosma, çfarë dush, na histori diçka funny që sot atë ditë kur jeni me dosta ose kështu ju shtin me kallzu. Që keni kesh shumë. Që jeni dek të kesh. Në histori, ndosma, ndosma. Qa dush? Qa dush? Udhëtime, ku dush? Në udhëtime janë ato bletat të shpejt e shpejt aty nuk i bojna men shumë ndosma na ndodhin, në Maqedoni na ndodh. E kum katru dhondrin me po. vllat vet. Edhe? Po ata kanë në fakt të këty bashkë kanë, po nuk e di çka e ktheva kryt mbrapa ish pazar dhondri për vallës, i shku te Iliri. Po. Tash neve na vike dhondri me pru te nusja me kthy në mes ato kongët e veta që i kanë. Au, hajde, hajde dhondër, këtu e ka vllon e vet. Hajde dhondri apo atij kështu atij vllau ti ai tha Po dy këto i ka... A ju tërhjek, po, Jam dhondër, okej. Po tash unë pse s'po vjen, shku, shkova e mora atje për dorë. Po shkoj. Edhe më bëj kemi ky çuro ku është dhondri, tash unë kështu për mas. Ai tjetri. Po dhondri nuk e shish ai lirin po. Ky është pas nxitu ky. Se di ke çka ka ndodhur. Edhe po më bën të veshë që tha dhondri aty te Iliri është. Kur e kum këshyr këto. A më u munova. Sa ishin, a ishin kon njëjtë? Ko gjatë njëjtë janë. A okej. A më nuk kanë të vesh po, njëjtë, po. Po, po. U munova me nol sunal. Ky e ka po dhe ka thonë lelet ngullet. Po, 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 se ky tash u munova me nol ky ecë tash, hajt thash pak pak shumë më se edhe edhe na duhet. Ajo është lot edhe nuk e ke. Është mirë, ja kom njëjtë për më martu vëllai. A ashtu. Ilir? Nuk po di çka çka ka shumë për besë. Po s'po di bre. Çe, a ke po shqiptari shumë di Barcelit apo s'po m'bjen men asnjë. Opa. Edhe na i Barcelit më në çeve, ai ç'ta shkujtu. Ka zënë. S'po më kujtohet tash se. Edhe një të elit. Pasha zotin. Qa kona i sa? Sa që? Më lo? Ka pak. Wallahi, s'po di veç. E, e përmena edhe dikun, e, me një dasëm, tash unë alë kërri ma shpesh, e, tash një farë stabilizatora, që ai thojnë ai që, Që ndihmon, e, në rishë rrymën, tash e kish lonë ai zerimit gati jashtë sallës. Okej. Tash ata nuk kenë atë, ata të zerimit, Edhe pe thirrë, thash, sa u bo mërë, thash, se s'po di as ku me lëshu, se unë alë kërri, ma vike. Tha, këshërë, tha, tha, le për pej kabllës, unë vap, vap kabllën, vap, të, në për musafir, Dole në parking. Gati në kuzhinë. e, na, mu ka kesh me qëto shumë, na ashta s'është ndaj zem, po, mu mu kesh shumë se, si mjeshtër i rrymës. Nice ku agon. Hajde, Ilir, me ty për rujna. No, po. Tash kështu. Qartë, bravo. Ka dal dal e mësuna. Ka dal dal. O, po, je. 13, 14, qa keni kështu? Numër 14. Po. Okej, interesant. Ë, nëse telefoni juaj, për shembull, ka me pësu një, një lloj aksidente, ke po kanë kur i qet tuj që dolin do foto. Okej. Ë, cila menoni, ose cila është foto e fundit që kish dalë në Instagram për telefonit ju? Foto e fundit? Po. A me këshyrë? Këshyrë edhe, qa, qa keni? Veç mos kesh në Kjerën e pas në fotografu. Kjerën, me, me ditë ku pelena? Mos pe harroj. Mos Ja, pe veç- harroj. Unë e pas në nipin. Se, Nipin? Sa jam Hajde. bë, sa jam bë O, axh. mashallah, Si ka një muaj që jam bë axh. Për Mashallah. 13 herë. 13, mashallah. Ti po më duket, qëre na jena në fëmijë veç, tash mas lufte 2-3 maksimum. Unë jam i A ki pesë. qef shumë fëmijë? Shumë, i du shumë. Edhe në para se më martu, thesha ko mi bo 10 fëmijë, kur u martova, 2 e nola. Ja, edhe, edhe një për plesh një bën. Po, po, që tash. Mas verës. Hajde një, Ma sezon. një për juve une, të këshyri, a kam fat a jo. Që ka së me të ta. Hajde 10 e 5 për du. Oh! Py, kush e kolla e qenë ke? A, të shumë, që numri 10. Pyetja që nuk ish dasht Flamuri mi abo në studio, po që qëllaj. A ma mirë, kënën te a i liri? Kjo farë pyetje. Po në me s'ki faj se s'bo që Po s'ki faj se as nuk jam që thonë për veti, po do të më thonë për Ilirin. Pse se Ilirin për në me Ko nevoj për mbështetje. Se i ka ro më tirë Bravo. Ja, për një me edhe është me shkollë, tash unë jam, muj me thonë, s'po tham se nxënës i tij, po kë është edhe profesor i muzikës, Bravo. ka kry fakultetin e muzikës, edhe ka punu mësus, edhe është, nështë pa lidhje me A ke thonë, jep të tyra në herë? është pa lidhje, është me thonë, unë kënej ma mirë se Iliri, se kjo është edhe me shkollë. Edhe Ja, kënën, ja, edhe, ja. edhe kënën mirë dhe është me shkollë dyjat. Bravo, Ilir. Faleminderit për këtë fjalë, nuk kam në gjë tjetër veç. Alloj durën e letë pas. Po të kallzoj. Faleminderit për këtë Shkaj fjalë. mo Po, bom, ku me shku te Iliri. Kush dën? le të festojmë. Hajde, cil dush. Po valloj s'po di bre me sill. Alloj ja nisë më mësu. Jo, vëllai, mirë, mirë. S'po di? A si cigaret me në dorë. Qa numri 5, asi. 13, 13, 13. A e patëm Po e patëm 13, s'ka 13. Hajde, Flamur, se s'pja hopni... Që ko qëllon 5, Ka nevojë për përmirësime. numri 1. Që ja, për ty e ka bo. Numri 1 thët kështu. Cili është komenti më i çuditshëm që e keni marrë në rrjetet sociale? Instagram, TikTok. Më i çuditshëm që kur e keni lexuar këta, uf, ju ka kesh ose u kon diçka funny. A, Çuditshëm. funny, a? Po, çuditshëm. Se na, unë për çuditshëm- komente jena- Po, ja, për komente, a. Me Për kënu mirë thët që ke, mos me kënu thët që gjithë jena Për i me ko shumë, na jena që Amo, ka edhe komente që kanë qef më bo meme kësi, po de. tash një omron me tash. Hë? Shumë kongë e mirë, respekt nga shoqata e të shurdhërve. U mori zdikse. Ti e, do që për i me shojnë atë, Ja, këta jo, jo. um, shumë keq, po njërën dhja pa ta këthy njëherë. Okej. Ke nota, do më thojë viti 3, edhe ora 8, 9, a din, bile do sene janë shtrua, din. Tash ai kish shoh diçka këgja shumë. Okej. Po, thash, a din, sa më të nota viti 3, so sene është me hongër ti mos, a din, mos ha, tjetër sen çka s'bën me hongër. E që shtë e që më gatë, thash, hajde, ja që alokacioni, po sene. Se kesh të dojnë. A si të ja lip numrin veç me fol me to. Qa thonë i zetë? A Se shtru? po më shkej ka muhabeti. I shë kanë njerë 37 komente, të ja këtinon gjithë, replik, replik, replik. Wow. Hej, tash është virale, është aktive, është Big Brother. A e përcjellën a herë? E, ata Big Brotherat e porë në Shqipni kom përcjell. Okej. Tash kom A që... ka që si kom VIP, po fol. Ja, ja. A këta Këta VIP? mi VIP. Okej. Por në dytën. E, po tash ma shumë kom qenë me këshyrë të Kosovës, se edhe mi përkrau pak edhe ma mirë që të ku jem. Okej. E këta në Kosovë i kom përcjell, të fundit, në Shqipni jo. Shqipni jo. Jo. Që një një prime ose diçka në TikTok që na ka dorë. Unë e hiq, as prime, as për gjë. A e kshi po vetën dytë me isi dyshe? Po. A keni pos na i ftesë? E këna pos një ftesë për... Me gjithë ftesë. Po, por nuk kanë rau dakord diçka me management, po të ardhmen besoj që kanë më na po njerëz ato. Edhe kom qef unë. Qysh be po thu më një me najt, a? Po, më. Ky bile ka provu, u kon në Hungari, Big Brother. Po, a? Kësi pa kamera? So nejtë, e? Dy muj. Mirë e lidhi. E, ja, ky u kon në FSK. Projmë ata, i kishi çdo javë që. Kur ju bishin me aty në? Ja, Se, tregona, a është e vërtet? Ja, ja. Jo, më. ky u kon në ushtri 3 muaj, nuk ka pas as telefon, 2 muaj, okej. Aha, thash mos ka dalë në zezën, si jo, ne. Jo, ajo është më shumë se Big Brother është ai. Këto bile ki raporte me njerëz, ki kontakte ka pak. Atje di qysh në impresioni. Mirë, okej, kisha do është mi u po në big, vitin e ardhshëm. Nëse bëhet i Kosovës, nuk e di a bëhet. Po të Gjestin apo e keni përcjell Gjestin apo ju pëlqen si Po. si lojtar? Po. Shumë aktiv. Tash jena pranë finales, a keni qef me marrë fitoren ai? Po, pse? Ai fitoren, çfarë e ka marrë, ça e ka merituar, Me ka koncert, marrë a? edhe mos m'ja jep atje çmimin sen s'është, hiç. Ideja është për çka ka jep. Po s'po di, po kështu unë mendoj që ai çmimin e ka marrë edhe shumë ka nejt bile. Tash kish me hit e firma. Kur të... Se s'pi rrijet jashtë. Ja, veç suksese, se shumë energjik edhe ka jep shumë edhe për këtë dhe atje. Okej. Ë, cila kish me qenë arsyeja se papa e punon? Po. Që e kishe nominu Flamurin. Veç kështu. Arsyeja? Po, në shtëpi. Po veç s'po di, ndoshta nëse si shkon aktiv, që të E kishe si nominim djalë. që të jam. Edhe mësues, kjo mësues. O te djalë. Jo. Bonga e fundit. Bonga e fundit. Jashtë. Të donë, veç bonga, në zonë zonë. Për Big Brother e kishe njoft. S'ka Çfarë ja. kolegu ki? S'ko gole, po publikës më kishin shumë. To është likta mes veti. Hajde Flamur, tash i kena jena te pjesa e sfidave të shumë që çfarë sfida po na po na qëllojnë. Hajde shkojmë. Me silla? Po, po sille, po ta, a e ke sillë një këna? Para se më martu. E ke si like bëj. Po dhe, po ta Ti do sjellin. na shtim bele, ej. Jo, jo. 18. Kështu, ë është një ë ku më ta bo një pyetje, do më thonë, po ti ke më përgjigj në emrin të Ilirit, Iliri ka më përgjigj në emrin tënd. Okej, të shohim sa po e njeh në njërin tjetrin si Okej. dosta. Hajde, okej. A jeni? A jeni gati? Me cilin po shkojna me Hajde. Ilirin? S'është problem. Okej. Tash unë kom, a kom përgjigjur ne për këto? Pyetjen ta bëj ty, po përgjigjesh për këto. Si më përgjigjur? Për A, okej, Flamurin. në rregull. Unë jam ty, ti unë. Ë Sa e ka numrin e komës Flamuri? 52. Fali. E ko 40 e... E e e e, Veç pak se me false, me original. A të shkojna me original. 41. A është e vërtet? E, yes, është e vërtet. So? Dy e kam. A që të Pa po dihet sot dyqysh. pas ka bo dhurat. Flamur? False në po tash. Okej. Sa ka numrin? 42. Jo, 42.5. Që s'besoni mujna edhe me... S'besoj datet e kështu. A me A ki do për fundi komën? Opa. Sa e ki? Ja, ma tesha? 42.5, e urë. Veç unë kesh mangat se kë. Që, 42.5. Si a qëllove? Ka, me fakte. E, Kom original. qef me ko transparent, se Jo, jo po. që isha do. Kolci se ka qitë 500, veç original e ka. E, ma, 4.5. E dyta, so pare i kom bank? E, nuk ka pare në Për të gjujmë vllaznia. A të Yes. shka që S'ka se ka pas do obligime, një shtëpi e ka marru, s'ka pare në bonkë. Po, a i keni muti me, me, Jo. me shtru parketën, me zë laminatën. Ja, jo, si kom një mu, po që ka nevoj. Apo thu vetë s'ka, a? Vall- Ka jo, shisha, nuk- puna me nxjerr. E qet bankomati. Në pesishë ja qetë nashta. Okej. Po më vjen mirë që dha këtë informacion. Stut në mo që më lol kush. Ja, po çfarë. Sa po i ka bën? Po ky minimum, minimum. 100, a? 100 mijë. Ja, ja shumë. Në minimum i ka 5000. A disponon Që shifër të? sa? A ka Ki ka tri banka, të për cilën po them? Okej, Pa, pa e llogarit bankën e ajetit. E din ky edhe ajeti kush është. u kry. Po e është prindi jam, është, po që. Okej. A lo ti më paret, prindi. E, bashkë, E, u e, martu kina, tash. ja, e kina fundin bashkë, po kur t'jes keq, ajo është mega bong. Mega, a? Po ja, ja, kështu pak Hala ka hajgorës. Alo me marrë, si po, po, po. Okej, cila është konga që e kënën mas shpeshti? Flamuri. Flamuri. A mo përgjigje saktë se Ku është fundit a? po të që e kënën të najt, të vëzit. Cilën kongë e kënën mas shpesh? Jo t'juven, diçka dikujt. Që i pëlqen Flamurit, që e ka. Hajde mësues. U është shumë kohë, bre, shumë kohë. Edhe se... Një, po ti që... Hajde. Ose dy. Dy. Dy dele. Hajde se kallaj është me thonë dil tabela. Të tabela. Për që që mësues. Apet çakona i sen? O, lop. Hajde shkojmë, dhe ti bjen men. Flamur? Ky e kënon një kongë, shumë shpesh e kënon edhe Cila si t'ulet para një pianos ke kënon atë kongë. Cila është? Ku je sot zemra jem? Hajde Ilir. Një strofë. Si atëherë njësoj të du, asgjë nuk ka ndryshu. Akoma çmendem për ty, akoma vdes unë për ty. Mbete dhimbja më e bukur, mbete dashuria ime e humbur. Bravo. Faleminderit. E qëllova. Shumë Ja, faleminderit. po meritoj ka me knu non stop se. Edhe pe kënej ka mirë. Tosha zoti muli i ko e ko një Hajde, o hajde flamur një. rama rama, që thonë kënën ka herë kur veç kur Është, he? O flamur, o rema, rema, kur s'do ti o i plas zemra. Bravo. A, kjo kongë e e vjetër. E vjetër. Kur të mbjet tensioni e këni këto. Okej, artisti apo artista me të cilën ke dëshirë një bashkëpunim, që e ke pos, që e ka pos, Aha. apo ven? Që Se mërë që i kaq i pëlqen. papërgatitur në A, për pa shkak- lidhje. Që kjo është, se au kena tregu pyetjet, se E. ma, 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 ma bukur është. E, Ose cila, cila është, jo, s'po tham ondra, po një, një, një këngëtar ose këngëtare që kë menon ti që e ka Edhe unë pëlqy kom si... qef me, me, me pas konë me realizu një kongë, Okej. po edhe me këto e kom pas llaf, e, me Fatmira Breqonin, Fatmira i ke Breqanin. shku, adin, Oh. super kombinim. Edhe unë isha hjek prej kongës, adin, le të punojmë. Fatmira, a jam duke t'i thënë në Amerikë, a është e vërtetë? Nuk e di, Okej. po e përshëndes edhe e ngoj shumë. Me, me, Një me, me, kongë me qef. flamurin edhe kësmet të ndojnë a me Ilirin. Edhe unë me ty që të në emision, pe hjek o ma zejmë, A zë, tongë. rrën Zvicrë se po na vin porët. Cila është konga? Konga, unë, më fal. Artisti, artistja e preferuar e Ja Ilirit. përmenë dy Ilire se e di që Hajde, okej. me dy ka qef, jo që ka qef, po edhe mendoj që i është bo një bashkëpunim për një më i mirë. Okej. Po mendoj, unë s'po ndalna kësaj. Hajde, s'është problem. Me Labin edhe Dafina Zeqirin. Labinot Tahiri, Edhe Dafina Zeqirin. Dafina Zeqirin. Si dihet? Me Labin Qa- qa- edhe e qa- kena qa- pas e kena pas plan me bo me Labin. E, Okej. Që po thotë nuk e dihet, ka mundësi shumë që për një mes e dihet. Këtë verë me Labin, a? Labi është shumë i mirë. Të shumë, e, Ja shaferizoj, e kena dhe ditin, kena kru një natë bashkë me Labin, e keni bo në rrjetet sociale. Ë, kanë kru diti edhe Labi. Ke kalu shumë mirë, a? Patjetër. A, e përkrajnë këto Ferizalit, A, një një tjetër. normal. Se lëshojnë njëri tjetrin, vjen mirë. Edhe për ndryshe sa na konë Ferizaj këna kalu ma mirë, tash s'pidallaj qytetet, po këna kalu super, super mirë. Ferizaj është për i me jashtë, Shumë i gjallë, Ferizaj. shumë i gjallë. Një, një, një. Si me thonë një lloj kryeqyteti për Edhe biznesin, kanë për pore, gjithçka. bre, kanë investuar, të i tash na. Të i biznesit. Shpresojna me Labin edhe me Dafinën. Dafina e ka bo me dytonin, a? E ka një duet, mm. Dafina dhe Qile. Edhe ish kishku me juve, të nice. Se edhe Dafinën si pëlqen si lloj që e keni ju Pak zhanre. fol, pak asi, Po. pak si, ma shumë anej. Bash, se kënej. Nëse kishit dash me bo një udhëtim ku, ku kishit pas qef me shku? Të kalumen apo të ardhmen? A keni menu në herë? Se pas na menu, po... Apo adi kishe prof që Pa çdo të zotit, mësën njëri. qysh po kalon publika, more? Mirë, more besoj. A, një duar Na u të knaq shumë, unë u knaqem, seriozisht. Pa ja u bo qefin atë diçka, po shumë, shumë mirë. Faleminderit Mirë, edhe herë për ftesën. Shumë faleminderit. Ë, s'po menu na shumë, na është në të ardhmen. Nuk e di pse pas ta qef me Në të ardhmen. me pop të ardhmen pak edhe mu Pse? kthy. Nuk Nëse të kthehesh, veç po. nuk s'po di, më merr çashtu, atë s'po menu na shumë. Një arsye pse të ardhmen, çka kishe dashur? Po veç me po vetën një herë, aq ku jam, a ç'jam tu bo. Pensionist, aty të, të shku më lajmë, o gjallë jam. Ajo. Veç të na i ke po, të prit në rem, pse jo, mi kallzu që jam gjallë. Me po mu vanu si e gjallë. Si që jesim poret mo. Flamur? Edhe unë për në të ardhmen kisha menu. Të ardhmen. Njëjtë edhe ti si i lirë, ja. Mirë. Kena qef me po vetën pak ma a kena punu drejt ajo, a? Sa shpia i kena maru. A jem kona jo, a? Sa dos ma i kem si jetë. Hajde. Që do kesh të thonë, po... Tash po një... Po, mas ja thotë të mirë. Cili po shkojna? Hajde. Sillu, sillu, botë e vjetër. 23. 23. Okej, oh. Shumë interesant është. Kena me këndu një kongë rap në versionin e juj, popullor. Në zhanrin e juj. A e keni provu në herë? Naj kongë rap? A ndëgjoni rap? Kush e pëlqen? Cili artista? Don Gjurni se edhe Ne regji. Jeni me njerë, Don Gjurni. S'kem që më shumë. Duni. A s'bën naj Gjeko të Pejës ose Edhe Gjeko është shumë i mirë. Noizy Tiranës, Edhe- stresin. Hajde, a keni provu naj kongë? E tash në ku me tëm, ku me tëm A thunë u tretëm, u tretëm Dje u pam rruga man aman Nuk u përshëndetëm Zemrën ma ke marrë, zemrën, zemrën, zemrën ma ke marrë O si kokaina Zemrën ma ke marrë, zemrën, zemrën, zemrën ma ke marrë Një si kokaina Don Gjën. Hajde ti. Zemrën ma... Të më zgëzu mi kënu tjertë. Don Gjën. Ja, Ti prefrin kështu kthehen. Hajde për shembull Prishtin Ali jam. A dini? si jam Prishtin Ali, o. Kongën më re? Ti këtu. Ja, ja, vo Allah, s'po di tash, që e kërërëm jo. Hajde, okej, okej. Hajde për shkojna. Hajde Flamur. Se i lirin e kena. Si ja dën fort kësi veç. O, po të shoh për mas. 25. E kena qasi tripi, veç Okej. pak ma ndryshe. Unë e kom ja bo një pyetje, edhe jo keni me bo, keni me mu përgjigj në mënyrën e ju, që keni Do më thonë me zhanrin e knu, ju. okej. Përgjigjen jo ma dhonë të fol, po Tu knu, të e knu. okej. A të bëjna një test për shembull me Po. me ditën. Ditë, ë shteti që kishe dash me vizitu. Qysh ishe përgjigj? Le të di, Londra e Moskova Nuk dorëzohet kur Kosova T'fala Parisi e t'fala Berlini Je ushtar e Izbaletini T'fala Parisi, pluma Beogradit Je ushtar e Adem Jashari. Shumë mirë. Shumë zava. Kena me bo një intervistë që të veç të knu, të përgjigj. Hajde, pyetjen e njëjtë. Çka kishe dasht? Qysh ishe përgjigj? E pja Flamurit. Qysh është? Ky profesori me herë me ta. Normal. Ama o, mëll. E pja një o që të. Kisha shku në Prishtin, në Ulqin dhe në Shkup. Kisha shku në Tiran, dhe shqiptar për me kanë. Hajde Flamur. Unë pak se po të më Hajde. Sa jam Paris, sa jam Milano. Veç të dy fjalët. U kry. Pyetja tjetër. Për kënd keni votu? Për shpenda me Ja, vota është për ime privat, edhe s'kom qef me... Jo, po kallzëna. Urna? Kallzëna, përgjigjen. Po, da Drenicës jem, që po vetë pa lidhje. Kush fiton Drenicë? Dihet. E. Hajde. A është vëllezër? A, mu përgjigja? Po. A, va, va, va. Prapë është e njëjta. Fala Parisit, pluma Beogradit, je mushtar e Hashim Thaçi. A ke përgjigje e mirë? E kena një pyetje. Cili është kerri që ju pëlqen, ma i preferumi? Për shembull, si shumë mujt me bo përgjigjen? Cili... Audi, BMW, cilën po do me ta blen. Si ishte përgjigj? BMW plago, ere fintago, Si ka ty ty që u ardhë. BMW nuk e du. Ja, ta mërë veç e këne, Audi, BMW, unë jam me Audi, kjo është me BMW. Okej, okej, nice. Qysh po kalon një Pak ma i përgatit, ej. Pak ma i përgatit. Ma zhau. Shumë mirë, mos tham, nashta pej emisionin ma mirë që kom kalu është sot. Më vjen mirë. Shumë mirë. Faleminderit edhe. Nashta jo, nashta jo vë tjetër, jem këtu. Besoj, vitin e ardhshëm kismet, se për qëtë vit e këna kryp, me juve po foli, po, pe shtatë... Dhe gjenazemi në këtu jem. Dy pyetjet e fundit i kena. Po du me qëllu numri 5 të shohim çfarë pyetje ke na ke shkru. Ajo të Nuk don me, me ta bo. 25, që dënë bënë, dyshën e jekë. 20 o jekë. Uh, unë i kam disa fotografi, uh, disa personazhe. Okay. I kam një 5 personazhe, mos t'ishe flamuri. Dush me kthy që onën tjetër. Jo, ktheu ka ka Iliri ktheu. Unë Po, Të rrit. Këto janë ë ke më mundu jo me si lloj mimika diçka interesant për m'ja shpjegu që me për me qëllu flamuri Okej. kush është personazh. Hajde të këqyram. E, a me fol? Fol, po jo naj kongë tina se e kupton më njëherë, po diçka naj mimik, naj diçka të veçantë tina që e din krejt. Sabria. Okej? Po s'din çdo. O, vallaj. Veç tu janë do me ato që janë konë. E përmena ma herët, edhe po zhura pak në kam. Oh, bre. Mahmuti. Na fal, bazi Mahmut, po... S'desha Që, ki e ki. Ë, Xhemilja. Ah, bravo. Të shpjegova atë kongën? po më duket, ja pa e qëlloj shpejt. Diçka koshtë. Po dhe i keme që djalo e këtë madhe respektin për mu. Hajde se shumë ka këna... Ë, Sta lejtë shumë mirë. Oj. Qysh me ja spjegu, more Kingin. Kush është? Kush është? Sa shka të? Ta kom përmend një ditë që ka pos një farë problemi. Mund me fol, mund me fol, kur Jo, kënën që- e mon veshin. Kur kënën e mon vesh, në ka pos një problem vesh. Muharremi. Po, marrë ma veti. Po, po më I pak fundit, ma... i fundit. Ja shaverizaj. E, Labi. e, kështu pak. Bravo, shumë e mirë. jo. O, valla, u më nesha... U më nesha Sa profesori sa mirë ja u shpjegon zonë sa. Bravo. Faleminderit. U më nesha pak ma, ma kreativ me konë, se ma po kreativ. njëri... Edhe... Edhe... Tash unë, yes, se kem është, ha? Flamuri është i fundit, pyetja e Ah, fundit. okej. Tash Të po se shoh, kem çka njëjtën. Hajde. Sëlle. Sille sille. Gjumë për merë. Sa është ma me kënu. 21. 21. Ej, ë, që shini kështu me, me vizatime? Unë edhe shkruj këgja keq, edhe vizatoj këgja keq. Do Ja, të shkrimin e cili- kam, cili ma mirë në shkrim? shkrimin e kam, Me vizatu. po i nashta kë, se unë jam për i made-up. S'po di. Qëtu i kam tri sene, zgjidha një, derisa të na vjen ajo tabela ku kena me vizatu, Okej. ë, mas nej, apo vizatën te, mas i, Po thua, mas i prof, për respektoj. Po, po i Prof, dab, bre, jam. Zgjidha një. Veç mos të sheh kë, aha, jo, nuk, nuk shek, mas qa tani. sheh që atë, keme vizatu. Edhe mas nej me qëllu, ë, Hajde. Oh, me qëllu këto- flamuri, hajde. këto ekspert. A jem në kodër? Mëno, sa ma kreativ, sa ma funny. Kreativ edhe thjesht po du. Hajde. Zdi cila ke. Nga orë të kire. Jo, jo, mos mos fol. Qa kjo? Kështu. Pak a shumë. Bonka. Edhe, Dollar. je, çka merr në bank? Lek. Plep. Je, lek mos Jo, toj. s'bo me fol, s'bo me fol, s'bo me Okej, fol. sorry. Hajde. Parët bonkës. Po qa shkon, po qa shkon ma shpesh në bankë? Me nxjerr pare. Diçka tjetër. Të bankomotja? Po Jo, ti jaran. kështu që shkon me lyp diçka. Aha, kredi. Kredi. A, a jam në rregull? Në rregull, tash jemi me, di- me tjetrën. Opa. Okej. Veç fshi, Që ose kështu, po e po. jo, po. po, Okej, hajde. Me fol hiç a? Jo, mos fal. Mo, Mos bre. fal se pe qellon mas ne. Po, moj me bo një, me shkru diçka për... Jo, vrejet. më është... Veç pak, pret. Çka hedh mrena? Tash kjo bon ka tjetër. Një farë... Kjo bon ka për boll. Se shumë keq e bona, si favorit dësh. Mos fal. Qa është kjo, qa po ta merr mendja? Po më normal është në fast food e sen Jo. Po, po, të shtash. Kallëzoja kamerën, kallëzoja kamerën çfarë. Veç jo me fol. Ja, hiç du me fol, Hajde. po që të të bëj një farë... Mol, dhezmu. Tash, që të, që kjo është një farë... Sani... Po qysh më ja bo, tash... A jetë e di çaj të bu. Po vallah, e kom bo llug, po... Tash, ej, Hajde më lexoje. O është kerr çaj vëlla. Përgjigje, po kerr. Kerr. Bën pyetje apo? Bën pyetje, po bën. Ja me folja. Vetë ku dogona. Po. Lesës me çka kur. Te ma. Kompani e pastrimit. Qa, O po- të lorje? Hajde, hajde edhe tjetrën. Mos të lojna. A, va, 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 va. Qysh m'ja bo me kësaj? Nuk jam t'ja u doq tyne. Ja, e keq e bona. Se do me bo Hajde si... e bën një rrugë. Okej. Do të marrë kohë tash ty të e vizatu në këtë. Ah. Qysh me vizatu më në këta sabi, më. Çfarë po të më? Fëmijë të lu në bërë. Të shkollës. E ngjajshme që të ofër. Qerdha. Qerdhe, bravo. Bravo. Ma nimove pa, faleminderit, faleminderit. Bravo. Amo... I dobre. Ja, mirë. S'ke keq. Ti se bësh aty far që lohat në të lorë keq? Po qysh me leo? Që të kom bo shkumën aty ti? Lesës s'pe që ka kerrën kur me lokë. Si shku që lart? Ja, ku më shkruzi, tani po vrejet. Veç me ta shku karvash. Hey, erdhëm, erdhëm drejt fundit, a? Unë e kalova Mos po shumë. më shkojë. E vazhdojna, e vazhdojna. E, po ta shumë qef që po ta se, se sonte në emisionin po ta sillim, kënaqësi e madhe. Unë e kom kalu shumë mirë, shpresoj që edhe publiku. Shumë, shumë, shumë mirë, edhe na këna kalu, besoj që edhe publiku kanë që me ngu. Kanë Kanë që me me kesh. po, kanë me kesh edhe... Faleminderit Për fund veç një strof, diçka patriotike. O, kreshtat e Kosovës kanë marrë ngjyrë të kuqe. Krushqit e Dardanit janë izme marrë nuze. E po u prin për para Shqipja Kastriotit. O, lul bozhuret qelin në për flak barotin. Shumë faleminderit, kënaqësi, kënaqësi, faleminderit publik, shkruajna me një këngë për fund, nga diti edhe lobi, shihemi javën tjetër, kënaqësi e madhe. Ciao, Faleminderit ciao. shumë. Shumë. Që keqa të helmizi, si premtove dashuri Deshe zemra me ma marrë, u largove ish pa fjalë Deshe zemra me ma marrë, u largove ish pa fjalë Mos ta zo pragën dhe vjetën Le mrava ta shkuj një tjetër Mos ta zo zjari në zemër Shko tash ta shuroni tjetër Mos ta zo plagën dhe vjetën Le mrava ta shkuj një tjetër Mos ta zo zjari në zemër Shko tash ta shuroni tjetër Hajde Ilir, ova, Kalë flamur Jashameti, hoa. Ja na na na, ja na na na. Deshte me ba avantur. Por nërmjet formove mur. Zemra dashuroj një tjetër, harrove dashnin e vjetër. Zemra dashuroj një tjetër, harrove dashnin e vjetër. Mos trazo prangën e vjetër, le mrapa t'dashnuj një tjetër. Mos trazo zjarrin në zemër, shko tash dashuro një tjetër. Mos trazo plagën e vjetër, le mrapa t'dashnuj një tjetër. Mos trazo zjarrin në zemër, shko tash dashuro një tjetër. Hajde Lobi! Mos trazo plagën e vjetër, le mrapa t'dashnuj një tjetër. Mos trazo zjarrin në zemër, shko tash dashuro një tjetër.